Me një zhvillim të fundit, në këtë moment nuk kanë humbur asnjë ditë pas sezonit veror, deputetët dhe parlamentarët e Partisë Socialiste, po ashtu edhe kryesia e saj, pasi në orën 16 të ditës së sotme pritet edhe mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste në qytetin Elbasanit. Lidhem drejt për së drejti në këtë qytet kam kolegen Klesiana Omeri, e cila do të një nga afër punimet e grupit parlamentar socialist dhe për të mësuar se ku pritet fokusohet puna e tyre. Klesiana, të përshëndes. Të përshëndes Migena nga qyteti i Elbasanit, aty ku Partia Socialiste do të zhvilloj mbledhjen e grupit parlamentar sa i përket të vendosjes së datës asamblesë, por edhe çështje të tjera politike të cilat do të jenë në zhvillim dhe me nisjen e sesionit të ri parlamentar, siç është dhe implementimi i marrëveshjes së pesqershorit. Me pamje të drejtë për drejta, po transmetojmë në fakt edhe deputetët të cilët po i bashkohen mbledhjes, kryeministri Rama tashmë ka mbërritur pikërisht në qytetin Elbasanit ku do të zhvillohet edhe mbledhja. Ditën e sot me Migena pritet të vendoset një datë për asamblen e Partisë Socialiste, pasi ende nuk është vendosur një e tillë, por edhe mënyra se si do të realizohet kjo asamble, duke qënë se po shqyrtohen disa alternativa në mënyrë që të përshtaten edhe me regulat anti-Covid. Deri më tani, në konsiderat kanë alternativën për të zhvilluar në tre qytete të ndryshme dhe për të lidhur online nga Tirana aty ku do të mbaj edhe fjalën kryeministri Edi Rama. Po, përveç asamblesë, Partia Socialiste ka ndezur motorët edhe për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021, ku do të diskutohet edhe për mënyrën se si do të përzgjidhen kandidatët, por edhe për zgjedhjet e brendshme të kësaj partie, pasi duhet theksuar Migena se pas zhvillimit të asamblesë do të dalë edhe kryesia e re e selisë roz. Ndërkohë, sa i përket çështjeve të tjera të rëndësishme politike, siç është marrëveshja e pesqershorit, do të ketë diskutime edhe për mënyrën se si do të implementohen të gjithçka në fakt që është dakordsuar në mbledhjen e këshillit politik, por edhe ndryshimet e tjera që do të jenë në kodin zgjedhor. Po, Migena. Atëre, Klesiana, ne jemi duke ndjekur ndërkohë që ti je duke raportuar edhe këtë informacione dhe disa pamje ku duken edhe deputetët e Partisë Socialiste të cilët kanë mbritur në këto ambiente ku do të zhvillohet edhe mbledhja. Atëre, mbledhja do të zhvillohet në praninë e medias apo nuk do të jenë pranishme mediat për ta transmetuar gjithçka do ndodhë aty në lidhje me këtë zhvillim? Klesiana? Po, do të jetë një mbledhje me dyert të mbyllura, por çfarë kemi mundur të mësojmë është se kryeministri Edi Rama, po, Migena? Edhe një herë, lutem. Nuk e di nëse më dëgjoni? Tani po. Po. Mbledhja do të jetë me dyert të mbyllura, por kryeministri Edi Rama do të mbajë një fjalë pikërisht edhe pas përfundimit të mbledhjes për të zbardhur disa nga detajet më të rëndësishme dhe çfarë do të vendoset mbi asamblen, duke qenë se është një moment i rëndësishëm për Partinë Socialiste, sepse menjëherë pas realizimit të asamblesë do të zgjidhet edhe kryesia e kësaj partie, por gjithashtu edhe për çfarë do të bëjë Partia Socialiste sa i përket edhe zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Në fakt një tjetër element i rëndësishëm, Migena, është edhe fakti që është diskutuar shumë edhe për ndryshime në qeveri. Në fakt eksponentë rëndësishëm të Partisë Socialiste vazhdimisht nuk i kanë mohuar këto zëra, por gjithsesi është një vendim i kryeministrit Edi Rama. Ndërkohë, nga pamjet mund të shohim edhe që mbledhja pritet të nisë nga minuta në minutë, pasi deputetët po drejtohen për në mbledhje, për në ambjentet ku do të zhvillohet edhe organizimi i kësaj mbledhje në fakt të parës pas pushimeve verore të thirrur nga vetë kryeministri Edi Rama. Po, Migena. Në të njëjtin ambient në fakt kemi parë një tjetër mbledhje që kryeministri Edi Rama ka thirrur, por me anëtarët e kabinetit të tij qeveritar ku ka diskutuar në lidhje me prioritetet, por gjithashtu dhe me gjithçka tjetër që lidhet me surinë e ekzekutivit. E ndërkohë, Klesiana, a dim diçka në lidhje me se sa do të zhvillohet mbledhja në gjatësi kohore të saj dhe parashikohet vetëm për ditën e sotme si agjend? Është një mbledhje që pritet të zgjasë rreth 2 orë, por gjithsesi kjo do të varet edhe nga diskutimet e shumta dhe ecuria e tyre gjatë
të mbledhjes, pasi ashtu siç e theksova, nuk do të jetë vetëm një çështje, vetëm vendosja e një date të asamblesë dhe mënyrës se si do të realizohet ajo, por edhe çështje të tjera politike që lidhen me marrëveshjen e 5-qershorit, por jo vetëm, edhe me përgatitjen që Partia Socialiste është duke bërë për fushatën e vitit 2021 për zgjedhjet parlamentare. Do të presim në fakt për të nisur mbledhja dhe për të zbardhur disa detaje sa i përket gjithçkaje që do të prodhojë mbledhja e radhës e grupit të Partisë Socialiste. Po, Migena. Lisiana, të falenderoj shumë për gjithë raportimin që përcollen në këto momente, drejt për së drejti nga qyteti Elbasanit, atje ku do të zhvillohet edhe mbledhja e grupit parlamentar socialist. Do të kemi sërish së bashku një tjetër komunikim të drejt për drejt sa po kjo mbledhje të nisë dhe të raportojmë gjithçka që do diskutohet aty. Të falenderoj, Lisiana.